Ekipi i Tiranës do të luajë sot në mbrëmjen orën 19 sfidën më të rëndësishme të sezonit. Përballje në Champions League me skuadrën Dudelange nga Luksemburgu. Ne për të rejat e fundit do të lidhemi me gazetarin tonë Endi Tufaj që ka udhëtuar bashkë me skuadrën në Luksemburg. Endi, edhe një herë përshëndetje. Cila është agjenda e skuadrës për ditën e sotme dhe çfarë atmosfere ndjet në kampin Bardhë Blu? Përsa i përket agjendës, sot është dita ndeshjes, kështu që skuadra ka qëndruar pushim, ka për vetëm streqin para dite, më pas rreth orës 12:30 ka zhvilluar atë seancë të fundit analize për para kësaj ndeshje kaq të rëndësishme me trajneri, por gjithashtu ka qenë prezent edhe presidenti i klubit për dhënë ai fjalët e tij, gjithashtu dhe për premtuar një premio përsa i përket ndeshjes së sotme, për fjalë për gati 300.000 euro që është premio për skuadrën e Tiranës, nëse do të kualifikohet, pasi kjo është vetëm ndeshja e parë. Në tërësi, gjithë atmosfera është shumë pozitive në kampin Bardhë Blu, ende nuk dim se si është skuadra kundërshtare, për këtë arsye faktën në ambientin e skuadrës shqiptare duket gjithçka mirë. Mbetet për të parë në orën 17:00 do të skuadra do të niset nga hoteli ku ndodhemi këtu për tek stadiumi, pasi do t'i duhet që të qëndrojë atje siç është parashikuar rreth 1 orë e 50 minuta përpara. Faleminderit Endi, urojmë sukses e skuadrës sonë. Ndërkohë ecim më tej.